Dhoma e avokatis në Elbasani është përgjigjur bojkotit të seancave gjyqësore për 3 ditë me radhë. Sipas vendimit që mori dje 3 qershor, dhoma e avokatis shqiptare pas sulmit që u bë avokati Sokol Mungjesi. Gjykatës, juridiksioni përgjithshëm shkallës para Elbasan, duke protestuar si dhoma avokatie në mbështetje të vendimit që është marrë dje nga Këshilli Kombëtar për bojkotin e gjitha seancave gjyqësore në gjykatën e juridiksionit përgjithshëm shkallës para Elbasan, për gjithë seancat gjyqësore, duke përjashtuar vetëm masat e sigurimit, kërkesat për zënësi mase dhe ato për shuar e masës sigurimi. Ne solidarizohemi si dhoma avokatie totalisht me vendimin e marrë nga Këshilli Kombëtar për këtë bojkot në mbështetje të jetës dhe profesionit avokatit, për të drejtat e avokatit, për lirinë që duhet ketë avokatin në gjithë këtë proces në ushtrimin e profesionit të tij. Ne jemi të mbrojtje klientëve tanë, në mbrojtje të drejtës tonë, në mbrojtje të jetës avokatit dhe në mbrojtje në respektim të ligjit. Përse i përket rasteve të kërcënimeve ndaj gjyqtarëve, çiftja theksoi se të gjithë kanë pas kërcënime nga klientët, ndërsa nga vendimi shtyen rreth 200 seanca në ditë, gjë që dëmton qytetarët. Gjithë avokatët në mënyra nga më të ndryshme kërcënohen nga klientët e tyre. Dhe kjo vjen si pasojë e reformës drejtësi. Mosqasja e qytetarëve, duke mbyllur gjykatat, duke mbyllur aksesin në gjykatë, duke mbyllur aksesin në prokurori, ka sjellë si rezultat këto pasojë që janë sot, që qytetarët, duke mos pasur mundësi që të godasin prokurorët dhe gjyqtarët, godasin avokatët. Kjo është faqa më e zezë në historinë e Shqipërisë, në historinë e gjyqësorëve shqiptar, për cilën ne edhe sot protestojmë. Gjykatën e rrethit gjyqësor Elbasan funksionojnë rreth aktualisht janë 8 gjyqtarë. Duke llogaritur që çdo gjyqtar bën nga 15 apo 20 seanca në ditë, ju mund ta llogarisni vetë aritmetikisht që kemi të bëjmë me gati 200 seanca gjyqësore të shtyrë për çdo ditë. Pra, të gjitha këto janë në kurriz të qytetarëve dhe në kurriz të drejtës tonë. Dhoma e avokatisë Elbasan dënon ashpër sulmin dhe kërkoi që personat përgjegjës të vihen para drejtësisë.